Pamja e përgjithshme e policisë Shqipërisë është ajo e një ngrehine dhune të normatizuar. Të dashur qytetar, kjo fjali alarmante nuk është qëndrimi i radhës i Partisë Demokratike. Është këputur nga reagimi i artistit shqiptar nga Kosova jeton Neziraj. Zoti Neziraj, bashkë me një grup artistësh të tjerë që po ktheheshin në rinas nga Firenze, ku kishin vënë në skenë një pjesë teatrore, janë ndjekur nga bandit me uniform gjatë rrugës dhe janë shoqëruar dhe ndaluar në stacionin policor në Kukës. Aty me urdhër politik janë kejtrajtuar shtazrisht, fizikisht dhe psikikisht janë mbajtur për disa orë dhe më pas janë rithyer në Tiranë, ku ka vazhduar kejtrajtimi tyre për gjatë natës në drejtorinë e policisë duke u liruar të nesërmen. Po e citoj sërish zotin Neziraj. Gjatë tyre 10 orve, kemi qenë prej e një terrori sistematik. Kemi qenë të sulmuar fizikisht dhe psikikisht nga vagabond të veshur me uniforma policore. Për një kohë kaq të shkurtër disa orëshe, kemi parë e ndeshur një botë njerëzish që objektiv të parë kanë poshtrimin, uljen e dignitetit të një të tjetrit, gjumën seksiste, dhunën psikike, shakat pa krip dhe kërcënimet janë kryefjal e punës dhe sjelljes së këtyre. Të dashur qytetar, këto përcaktime të policisë së shtetit ju i keni hasur edhe në deklaratat dhe denoncimet e mëparshme të Partisë Demokratike. I keni hasur në dosje Metamorfoza, në aktet shtazarake ndaj protestuesve të Teatrit Kombëtar, në vrasjen e Klodi Arashës, edhe në qindra e qindra raste të tjera. Megjithatë, në gjuhën dhe për kufizimin një artisti si Neziraj, një njeriu që politik të vetëm ka artin, ato tingëllojnë dhe marrin një përmas vërtetësie të plot dhe krejt tjetër. Ato duhet t'i shërbejnë çdo qytetari që e sheh Partinë Demokratike si të anshme në këtë betejë për normalitet në Shqipëri, si një shenjë e politizimit të thellë, banditesk dhe anti-qytetar të policisë së shtetit. Vagabond me uniform i quan artisti Neziraj, dhe me të drejtë, kjo është sot fytyra e policisë së Edi Ramës dhe Taulant Ballës, e tillë që artistët nga Kosova i trajton si armiq, ndërsa Goran Bregovicin e Serbomadhis e përcjell edhe me eskorta dhe masa sigurie. Kjo është fryma armiqësore që ka injektuar për shqiptarin e përtej kufirit Edi Rama. Kjo është fryma që Edi Rama përcolli me projektin e Ballkanit Hapur, një projekt anti-kosovar dhe anti-shqiptar. Sikur të mos mjaftonin gjitha këto, tani lëshon mbi ta edhe dhunën, edhe verbin shtazarak, edhe shkopin e policëve që paguhen ndër të tjera edhe me qindra e qindra milion euro që shqiptarët e Kosovës kontribojnë në ekonominë shqiptare sa herë që vizitojnë Shqipërinë. Partia Demokratike e dënon me forcë këtë akt të poshtërsisë policore dhe të anti-shqiptarizmës. Çdo dorë polici e kriminelit Balla e ngritur mbi artistët nga Kosova, çdo dhunë verbale, çdo tekalim kompetence do të përballet së shpejti me përgjigjen e merituar të rendit dhe të ligjit. Ky qëndrim çnjerëzor dhe anti-shqiptar ndaj artistëve të Kosovës është një krim shtetëror i narkoshtetit të Edi Ramës dhe si tillë do të trajtohet nga Partia Demokratike dhe nga opozita. Si tillë duhet të trajtohet nga të gjithë shqiptarët, këndej dhe andej kufirit, në trojet etnike apo edhe në diasporë. Faleminderit.